Artisti i njohur i skenës shqiptare, Guljem Radoja, po kalon një moment të vështirë të jetës së tij pas infektimit nga COVID-19. Aktualisht ai qëndron i shtruar në reanimacionin e Spitalit Rajonal Durrës, duke marrë trajtimin mjekësor. Të shumta kanë qenë mesazhet në rrjetet sociale dhe jo vetëm, që i urojnë aktorit shërim të shpejtë, ndërsa ka pasur një mbështetje të jashtëzakonshme nga trupa e teatrit Aleksandër Mojsiu, për kolegun dhe njeriu në veçantë që gëzon respektin e të gjithëve. Në një komunikim telefonik me Adrianet, me drejtuesin e Spitalit Nadir Rejani, ne mësojmë se gjatë ditës së sotme ndje shëndetësore ti paraqitet e qëndrueshme, ndërsa do të jetë një grup mjekësh që do të vendosin mbi ecurinë e mëtejshme. Regjisorja e teatrit Aleksandër Mojsiu, Driada Dervishi, shprehet se prania dy fëmijëve që jetojnë jashtë vendit por kanë ardhur për të qëndruar pranë prindërve të tyre që po përballen me COVID-19 kanë ndikuar pozitivisht, ndërsa çdo lutje është e lidhur sot me Guljem Radojën, me dëshirën dhe urimin që ta fitojë këtë sfidë ndër më të vështira të jetës së tij. Nga të gjitha bisedat që kemi bërë, jemi përpjekur që sigurisht të shqetësojmë sa më pak. Por duhet thënë me stafin mjekësor, cilin të gjithë aktorët pothuajse kanë komunikuar, gjendja sot është stabil, jemi shumë të kënaqur nga këto lajme pozitive. U mendoj që dhe prania e vet ardhjes së dy fëmijëve të tij ka ndikuar pozitivisht për që gjendja e Guljem Radoz të bëhet shumë mirë. Unë jam shumë e kënaqur sepse sapo fola dhe me kolegun Xhelal Tafaj, të cilët kanë arritur që nëpërmjet një video telefonate të përshëndeten së paku dhe kjo do të thotë që është mirë dhe të shpresojmë shumë që është drejt rekuperimit. Është e vërtetë që të gjithë në raste të tilla jemi ndjerë të përfshirë edhe për njerëz të cilët ndoshta nuk i kemi parë shpesh dhe nuk i njohim. Këtë rast ndoshta është pak më i veçantë pikërisht sepse është një njeri me cilin lidhet dhe bashkëngjitet e gjithë kujtesa e një kombi, kujtesa e disa brezave. Dhe ndoshta kjo e bën situatën të delikate. Unë shpresoj, ashtu si të gjithë, impakti ka qenë shumë i madh dhe në njerëz, dhe gjithë kjo energji e bukur lutjeje do thoja, sepse në këtë moment është shumë e vështirë thuar diçka më shumë. Shpresoj që të kthehet të gjitha në një energji për ta shëruar atë. Ajo që dua të theksoj duke folur dhe me djalin e Guljemit, me Redin, është që është i befasuar nga një lloj përkujdesje maksimale nga gjithë stafi mjekësor. Nga ana tjetër, janë duke i gjykuar nëse do të jetë i aftë për të lëvizur apo jo për ta çuar në një po themi ambient më të specializuar ose le të themi më të avancuar. Por për momentin me që na thonë, situata është tetë e vështirë për ta lëvizur. Neve jemi gjithë kohës me atë shpresën e mirë që sekund pas sekundi, minut pas minuti të dëgjojmë që ai po bëhet më mirë. Shpresojmë edhe po lutemi të gjithë, vetëm kaq mund të themi. Edhe stafi televizionit Adrianet i bashkohet urimit për shërim të shpejt të aktorit Guljem Radoja, që ndër vite na ka dhuruar emocione të papërsëritshme me interpretimin e çdo roli, si në kinematografi, ashtu edhe në teatr.